Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, gjatë ditës së sotme do të jeni nervoz dhe do të përpiqeni që të mos tashfaqni sidomos përpara partnerit apo partneres suaj. Në punë nuk do të jeni shumë produktiv për shkak të gjendjes emocionale. Dimi, do të jetë një ditë e qetë, do të pajtoheni me një të afërmin tuaj me të cilin keni patur pak kënaqësi. Sa i përket financave, ato do të jenë pozitive, ndërsa në punë do të hidhni një hap drejt asaj që keni aspiruar. Binjakët, jeta në çift do të jetë tensionuar sot, mund të debatoni edhe për gjërat më të vogla. Sa i përket financave, situata nuk do të jetë e keqe. Gaforia, dita e sotme do t'ju duket shumë e lodhshme dhe stresuese. Edhe në planin sentimental duhet të bëni shumë për të evituar përplasjet me partnerin apo partneren. Luani, ata që janë në një lidhje mendojnë se duhet të bëjnë më shumë për të shfrytëzuar jetën e tyre. Çdo gjë do të shkojë më së miri. Në lidhje me financa do të jeni të gatshëm të bëni çdo lloj sakrifice dhe do t'ja dilni mban. Virgjëresha, energjitë tuaja janë vërtet të pashtershme, prandaj sot do të jeni të papërballueshëm për të tjerët. Parashikohet një ditë pozitive sa i përket jetës sentimentale, po kështu edhe financave. Peshorja, do të jetë një ditë konfuze për ata që janë në një lidhje. Do të toleroni një situatë disi të paqartë të partnerit apo partneres, por kjo nuk do të zgjasë për shumë kohë. Në punë do të keni bashkëpunime të reja. Akrepi, komunikimi dhe dialogu do t'ju nxjerrë nga çdo vështirësi gjatë kësaj dite. Do të kuptoni gabimet që keni bërë dhe do të kërkoni falje. Në lidhje me financat, buxheti do të jetë i mirë nëse shpenzoni me kujdes. Shigjetari, sot do të korni një sukses të madh falë shpirtit të sakrificës dhe natyrës suaj kërkuese, por bëni kujdes në raportet me kolegët, ndërkohë që ato me partnerin janë shumë më të mira. Britjapi, çiftet që janë në një marrëdhënie të konsoliduar do të ndërmarrin më shumë përgjegjësi. Sa i përket punës, situata është pozitive, pritet të përballeni me ndryshime. Ujori, një ditë mjaft e mirë nuk do të thotë se do të vinë gjërat nga qielli, por do të keni mbështetjen e disa yjeve për të arritur objektivat tuaja. Jeta sentimentale do të jetë shumë e mirë. Peshqit, do të jeni shumë realist gjatë ditës së sotme dhe do të bëni kujdes në çdo veprim që ndërmerrni. Situata financiare nuk do të jetë e keqe. Gjendja do të përmirësohet më shumë nëse do të jeni më të organizuar.